1, 2, 3, Mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm. Unë jam Alizeni, jam zoti Belik Agroturizëm. Ky është një biznes familjar i ngritur rreth një vit më parë, me shumë mund, me shumë sakrifis, por deri diku ja kemi arritur. Ta ngrem deri në këtë pikë. Në 18 maj bëjmë një vit që është ka hapur dyert për gjithë vizitorët, si të huaj edhe shqiptar. Por kryesisht për momentin janë vizitor shqiptar. Do të jetë një mundësi e mirë për ta sjell pak në vëmendje të kujtdo që shumë afër Tiranës mund të gjejë një agroturizëm të tillë që në fakt është shembull i gjithë investimeve dhe agroturizmeve që janë hapur kudo në gjithë vendin, duhet thënë, por që edhe ky model këtu është jashtëzakonisht interesante dhe atraktiv për çdo. Pastaj kur i drejtohesh pamjes mrekullueshme që është këtu edhe natyrës, ka tjetër impakt. Kjo është një masiv pyjor, janë rreth 500 hektar pyje dushku. Kemi investuar në pronat e të parëve tanë. Shpejt hapet edhe i parë treshi, ka përfshirë edhe bujtinat edhe agroturizmat, edhe ju mund të bëhet një pjesë patjetër që do të jetë një shifër konsiderueshme 146 milion euro për të gjitha masat që ne do të hapim. Por duke qenë se ju e keni me certifikat pronësie dhe është një nga kushtet e IPARD-it dhe duhen dokumentat patjetër, domethënë të jetë me një certifikat pronësie, ju jeni një agroturizëm në rritje dhe mund të investoni edhe akoma më tepër, qoftë në bujtina, mund të ketë kërkesa, por edhe në ndaj agroturizmit tuaj. Do të na thuash pak si lindi ideja. Dëshira më e madhe ka qenë Timeti, jo e imja personalisht. Ai donte që në pronën e teatrit vet donte të investonte diçka. Qoftë një restorant të vogël, thoshte të bëjmë diçka vetëm që ta frekventojnë njerëzit, sepse vërtet është një pyll shumë i bukur, edhe nuk kishte asnjë mundësi shërbimi, asnjë lloj, nuk ofronte asnjë gjë përveç se natyrës. Dhe dëshira e tij, këmbgulja e tij ka qenë më e madhe për që ne ta nisim ndërtimin e këtij agroturizmi. Po këtu masivi është gati 1200 hektar pyll dushku, që është rritur siç e tha Marigleni fatmirësisht. Pjesa më e madhe është pjesë pra është pronë komunale, është pronë e Bashkisë Belsh, dhe disa pronar privat që kanë përfituar nga kthim kompensimit pronar. Tani Maringlen, hajde të bëjmë një ftesë për gjithë ata që të vinë të vizitojnë bukuritë e Belshit dhe të vinë dhe në këtë agroturizëm. Fantastik do të thoja unë, mjafton të shikoni peizazhin e mrekullueshëm që e rrethon këtë agroturizëm. Mos e humbisni, fantastik ushqimi, fantastike natyra, fantastik akomodimi. Super.